sigurisht po dimi që bëjë, ti më korrekt. Mirë, të flasim pak për këtë situatë që pëndon me klubin e Flamurtarit. Federata Shqiptare e Futbolit mund të penalizoj ekipin e Flamurtarit me 10 pikësh për shkak të borgjeve të papaguara. Si do të komentoni këtë? Situatë. Është ishte një dokument që unë përsërisë herë pas herë që Flamurtari një çdo lloj obligimi që ka ndaj të tretë apo të drejtë për drejtëve, por këtë lloj obligimi një për në kuadrin të shtetit ligjor shqiptar. Do të thotë? Do të thotë që asnjë lloj obligim që është i lidhur me mënyrën ilegale të funksionimit të këtij sistemi, ne nuk e njohim, nuk e praktikojmë dhe nuk e pikëzojmë që ta. Në kjo është historia jonë. Nuk bëri pjesë e kësaj historie. Gjithsesi kanë borxhe të prapambetura që duhet thënë që nuk janë gjatë kohës së administrimit tuaj. Megjithatë ju i keni njohur në momentin që e morën në administrim klubin e Flamurtarit, i keni njohur këto borxhe? Jo, klubin, kemi dy probleme të ndryshme. Njëra, vetë fjalë për borxhet nuk janë në administrimit, kurse për rastin e tërëtarëve vetë fjalë për borxhet janë në administrimit. Çështja është kjo që çështja është kjo që në rastin konkret tek lisë pagesa e kërkuar nga Federata Shqiptare e Futbollit nuk nifet zëri i tatimit një pak. Do të thotë që 30% që unë dërë të tyrim në shtetë, në rasin konkret të Federata Shqiptare nuk të merë parasyshtë. Do nuk kam këmë shumë shkurë. Hajde, ta zhidim këtë situatë shumë i letë për të zhidur nëse duan. Nuk duan, kurse rasin tjetër pasura i borgjit të vjetë, që nuk është imi, pa përsi se unë kam bërë pjesë në altruisit për në galuar, kam paguar borgjit të tjerë, nuk janë kontra të tyrimet të mija, se përsi e datë pak më parë, unë nuk jam president, jam administratorit, kam përdarit, dhe kjo do të thotë që unë nuk jam përnër e ti klubi, që pasi shkuratizuar, kam marë përsi për gjithë borgjit të vjetëra. Kontrata ime. Pra nuk i keni njohur fillimisht këto borxhe kur e keni marrë në administrim. Jo, nuk i kam njohur. Kontrata mua më obligon që nuk duhet i njoh, nuk janë të mia. Pra, përsëris aktivizmin tim të këtyre pagesave për të mirë të klubit dikush e ka keq përdorur dhe ka keq kuptuar. Po kush do t'i dali për zot Flamurtarin? Flamurtari nuk jetë pas zot. Me mua pa mua Flamurtari nuk jetë kur pas zot, të jesh i sigurt. Ndërkohë, ish kryetari i bashkisë dhe ish presidenti i Flamurtarit, Shpëtim Gjika, ka qenë në Gjirokastër, ka parë ndeshje midis luftëtarit dhe Partizanit dhe në një deklaratë për një kanal sportiv ka thënë që Idrizi duhet të ulë paktonet me Federatën Shqiptare të Futbollit, por edhe me bashkinë për të gjetur një mundësi, një gjuhë të përbashkët për të zgjidhur këtë problem. Pra, ka ardhur një këshill. Si do ta komentoni këtë? Mirë, flasim për situatën aktuale. Çfarë do ndodhë me palët e lojtarëve dhe të teknikut të Magani që është larguar? Magani nuk është larguar për palët, të jesh e sigurt. Sepse Magani ka qenë tekniku vetëm që nuk ka shkuar më kontratë për palët. Përsisht, për ne është një humbje e lirë Magani, por unë sigurisht uroj sukses atë që ka shkuar. Dhe më sigurt do të ketë sukses, sepse është një ndërmjet shumë të dobët. Në momentin e caktuar vendosi që të ikte. Mendoj më të mirën e tij atë iku. Për problemin e palës së Flamurtarit jemi të sigurt që e përsisë të pasere këtë, me që ne jemi vetë një klub në Shqipëri që kemi probleme pagesët dhe klubet e tjera janë gjithë konform, duhet në mëshironi në. Kjo nuk një mëshirë, kjo loj situatë. E, nëse kjo situatë është e tilë për gjithë klubet shqiptare, nuk e kuptoj pëse në datë në një, thashtë dhe pak të para, pëse që shprejta dhe 24 gusht, me në gjithë në Flamurtarit. U Flamurtarit e i dorë nga mundësia është vetë një klub, mendoj unë që ligjërisht merë për sipër dhe i kryen obligimet e tija drejt për drejta. Po deri tani nuk ka kryer ende asnjë obligim. Diskutoni deri tani. Të paktën këtë sezon. Ah, po keni shumë të drejtë. Këtë sezon nuk ka kryer asnjë obligim, ta them unë. Arsyeja dhe kur mundet t'i marrin? Unë gjithmonë jam e destinuar të pyes kur do të paguajnë lojtarët. Ne kupton për diem dhe kam parasysh për rrogat e diem, mos kuptoj, mos keq kuptoj me sigurisht. Po jam i sigurt për një që lojtarët e mi unë kuptoj lojtarët të diem kur kuptoj me stafin dhe me lojtarët të diem nuk më intereson. Atë kur kuptoheni me stafin dhe me lojtarët, çfarë presim në fushën jo? Çfarë presim në fushën e vet? Çfarë presni ju në fushën e vet kundër Sander Beocës? Thjesht do të fusha më mirë. Nga të dy ekipe, edhe nga Flamurtarit. Si mund karikohet një ekip që është i papaguar? Shiko, problemi ju është shumë materialist. Nëse për ju çdo gjë, dhe çdo fillon dhe mbaron tek paraja, atëherë lutem. Jo për ne gazetar, po flasim për futbollistët. Po, po, më pak më parë me futbollistët isha. Dhe vetëm një gjë që futbollistët e mi, sigurisht kanë probleme të rëndësishme familjar, kanë të fundit fare, është të fundit fare, është sigurt për këtë, dhe mund t'i pyesësh, është një nga anët materiale. Ju, unë e di që ju vetë personalisht nuk keni shumë materialiste, dhe ju anë emocionale e keni zemër, ne keni në plan të parë, dhe lojtarët e Flamurtarit është sigurt, zemër për fanerën e ka më të lartë nga trurin për fanerën. Do ta shohim në fushën e vlerë sot. E kam parë. Gjatë gjithë kësaj kohë ekipi nuk është i paguar dhe e kam parë në fushë. Dakor?
Mirë, jeni në fund të tabelës, me gjitha të të shpresojnë që do të marim emocione sot. Ai, nuk jemi në fund të tabelës. Mirë, aty a për fundi? A fundi që tjetër, a për fundi që tjetër, të duhet e mi informohet pak. Mi jam shumë e informuar, me gjitha të duhet të nga cvoj pak, sepse ne gazetarëm duhet të përbëjmë edhe, të kryojmë edhe lajmë, që që duhet të nguptohet. Ok, ke gjithër femre ka furë për këtë ditur, tjeshtë e sigur për këtë ditur. Ok, rëndësishme është nuk do ditë me kur. Falim dhe, do t'i Idrizi, Kosta...